74 familje në qytetin e Durrësit, në zonën historike të Amfiteatrit, janë zgju një ditë të bukur me një letër te shtëpia e tyre që ju thotë: shtëpia juaj do të rrafshohet që t'i hap vendin një parku rreth amfiteatri. Edhe në dëmshpërblim do merrni mjaftueshëm sa për të blej një pronë 10 metra katror në qytetin e Durrësit. Bëhet fjalë për shtëpi qindra vjeçare që janë ndërtuar në atë zonë përpara se të dihej për ekzistencën e amfiteatrit në vitet 1970. Këto 74 familje praktikisht do mbeten të pastreha, sepse dëmshpërblimi nuk është mjaftueshëm që të gjejnë një shtëpi tjetër në qytetin e Durrësit. Kemi me ne Entela Spahivogli Koja, arkitekte urbaniste, aktiviste, ne në fakt jemi një si aktiviste për çështjen e votës diasporës e pastaj protest pas proteste, mirë po kësaj radhe Entela është vetë e prekur nga kjo çështje. Shtëpia e saj është një nga shtëpia që do shemben për t'i hap rrugën këtij projekti. Entela, faleminderit që na u bashkove. Pikësëpari, do flasim gjanë e gjatë për aspektin teknik, urbanistik edhe ligjor të projektit, po pyetja e parë është si ndihet dikush që zgjohet një ditë me këtë njoftim që shtëpia jote do shembet? Po, do me thënë, profesionalisht, po ta them si profesioniste, më dukej e pamundur që do të ndodhte. Personalisht e padrejt, kurse në emër të, do me thënë, po të përmbledh këtu, jo vetëm përjetimin tim, po dhe të banorëve në zonë, do të thoja që është një ndjesi e çuditshme për faktin e thjeshtë që ti mendon që i ke çdo gjë në rregull me shtetin tënd, me komunitetin që të rrethon, dhe në letra, në procedura, në, po themi, në mënyrën se si ti ekziston si qytetar, dhe një ditë të bukur do të vijë të thonë do me shtëpia jote do të shpronësohet, apo këtu nuk ka vetëm shtëpia faktikisht, po ka edhe hapësira obore, prona tokë, po themi. Pra këto nuk janë, në rastin ton janë 74 obore private dhe banesa. Banesa mund të jenë dhe shtëpi komplet, 2-3 katëshe, por edhe një shtëpi, nëse në rastin tim, në katin e 5 të një godine, të ndërtuar që në 1941. 1941. Tani, përjetimi thash, në rastin tim ka një të veçantë që mua më ka qëlluar të kem dëgjuar për këtë projekt përpara, thjesht me networkun tim profesional, dhe unë jam përpjekur të bëj të njohur të gjitha atyre autoriteteve që kishin në dorë që keni bërë një gabim, ju lutem korrigjoheni. Kurse njerëzit në zonë nuk e kanë pasur mundësinë. Dhe me këtë dua të them që edhe ajo që kam marrë unë, po themi si njoftim, ka qenë thjesht diçka, po themi, jo oficiale, jo e thënë në rrugë zyrtare. Dhe njerëzit e zakonshëm, të cilët nuk kanë pas dijeni, për vetë faktin dhe që ky projekt që ka filluar që në 2020-ën me një memorandum bashkëpunimi ndërmjet AADF, Albanian American Development Foundation, pra kë Fondacioni Amerikano-Shqiptar për Zhvillim, Ministrisë Kulturës dhe Bashkisë Durrës. Dhe ka vijuar mbas planit të menaxhimit, hartimit të një plani menaxhimi, një miratim mas miratimi në Ministritë Kulturës, në Ministri dhe gjithë entet përkatëse, në Bashkinë Durrës, pa kaluar në Këshillin Bashkiak dhe gjatë këtij procesi, i cili ka zgjatur deri në fund të para se të dali një VKM e cila i nxjerr njerëzit jashtë shtëpive, projekti është ndryshuar pa mbarim. Ndaj dhe njerëzit të cilët dëgjonin ose nuk dëgjonin për këtë projekt, po mbi gjitha nuk dëgjonin në mënyrë zyrtare, gjithmonë kanë menduar një pjesë e tyre që mbase nuk do të preket shtëpia ime. Ka pasur nga ata të cilët janë futur në mënyrë me lidhjet e tyre. Për ta korrigjuar dhe kjo përbën një rast akoma dhe më flagrant klientelizmi dhe korrupsioni, por unë do doja të ndalesha te kjo shumë fort, por unë do doja të ndalesha qoftë edhe me këtë pjesën që i është bërë kjo padrejtësi. Pra, për ata të cilët janë shkelur dhe ka nga ata të cilët e morën vesh pikërisht në momentin e fundit, sepse ndryshimet, këto ndryshime që unë po ju përmend, kanë ndodhur deri në momentin e fundit, kur janë parashikuar 100, pastaj kanë ngelur 74 dhe nga këta 74 nuk kanë qenë të gjitha të asaj dorës së parë të projektit, kanë qenë një 37 të tjerë të shtuar me një dorë, kështu, me një kalim, ku di unë, kujt i është prishur pamja apo interesi. Dhe ka nga ata njerëz të cilët i është premtuar rikonstruksioni, i është premtuar që kjo godinë ka vlera, ku di unë, në biseda me fjalë, se s'po flasim për asnjë gjë zyrtare, dhe vjen një ditë i thot, po, i vjen në VKM-ja, në mënyrë zyrtare, këto dalin në fletore zyrtare, afishohen, dalin emrat dhe njerëzit të traumatizuar nuk e kuptojnë dot se nga ta kapin këtë çështje, për faktin e thjeshtë sepse atyre u vuhet një dam, shpronësim për interes publik dhe është një ligj i famshëm që unë po e diskutonim dhe më parë, që i 99-ës, që thot ti mund të bësh çdo gjë përveç se ta revokosh këtë shpronësim. Pra, ti mund t'i bësh gjitha, të kërcesh për pjetë, se po e banalizoj bisedën, të hapësh gjyqe, të kërkosh, ku di unë, vlera, stërvlera, por ti këtë ligjin, edhe është, ta them tamam, 8561, i 22 i 12 99, kam qejf t'i them, megjithëse nuk jam juriste, po më pëlqen t'ja përmend e t'ja ripërmend të gjithë atyre të cilët na dëgjojnë, që kanë interes ose që nuk kanë interes, ta dinë se sa ligje po shkelen në këto procedura. Dhe kjo është një gjë e cila ne e gjejmë gjatë zhvillimit të mëtejshëm të, po themi, të hapave tonë, jo thjesht protestës, por dhe mënyrës se si ne do të reagonim ndaj gjithë kësaj traume që është krijuar një lagje, një kompleksi të tërë që, siç po e diskutonim më parë, është zona më e vjetër e Durrësit, në do të jo thjesht mbiemra, se nuk po e bëjmë këtë personale me njerëz të ardhur apo njerëz autokton. Aty është një zonë ku është jetuar me shekuj, ku familje të cilat shpronësohen, shtetëzohen, për pronat që shtetëzohen, kam qejf ta them, si në ato shtetëzimet që ka bërë dikur regjimi komunist, ka njerëz që kanë jetuar me 4-5 breza. Do me thënë, kjo është në terma urban quhet gentrifikim, ti heq thelbin e një qyteti, ti heq, se bashkë me të impakti social, i gjithë të grupi njerëzit të që përbëjnë qytetin e vjetër, nuk mund, edhe sikur këta të shpërbleshin me vlerat që meritonin, edhe sikur këta t'u jepej pagesa me vlerën që meritonin, kjo prap quhet gentrifikim. Jo më tashmë që ne kemi një problem të dytë, të tretë, të katër, po problemi më i rëndësishëm mbas gjithë kësaj është dhe fakti që ata do më shpërblen me vlera, me demek në thonjëza çmime reference, por që çmimet e referencës duket sikur janë krijuar vetëm për të ulur vlerat e pronave dhe për të nxjerrë njerëzit nga shtëpitë e tyre me vlera minimale, të cilat, siç është thënë shpesh edhe nëpër daljet tona mediatike apo protestat, nuk arrin asnjë të tretën, asnjë të katërt, edhe më pak të vlerës ekzistuese të pronave që janë aty. Dhe kjo është, do me thënë, këto dhe di shumë të tjera probleme që shohim në atje përbëjnë pikërisht atë, po përpiqem t'i përgjigjem pyetjes tuaj dhe po jap për disa përgjigje njëherësh. Kjo është ai impakti i parë dhe jo vetëm, mbasi ti merr vesh që kjo pronë është ndërkohë për t'u shtetëzuar për interes, si thuhet, publik. Entela, qa rrugës po ndiqni për me kundërshtu këtë projekt? Po, pa diskutim që rruga ligjore është ajo është për të ndjekur se. Nuk është çështje që ajo na ka ngelur, ajo është rruga e parë dhe kryesore për të ndjekur është rruga ligjore. Pavarësisht se ne nëpër protesta po përpiqemi ta bëjmë këtë protesta dhe jo vetëm në dalje mediatike, në takime me aktorë dhe me ente të cilat kanë lidhje direkte dhe indirekte me projektin, po përpiqemi ta bëjmë minimalisht të hapur, të vizibël, ta bëjmë të dukshëm këtë çfarë po ndodh atje, por jo vetëm kësaj, ne me hapat ligjorë që po ndjekim sigurisht në një grup tashmë prej 14 familjesh dhe më shumë kanë hapur në gjykatë një proces gjyqësor me qëllimin e vetëm të godasim pikërisht VKM-në e shpronësimit, pra kjo VKM duhet patjetër të pezullohet dhe projekti të pezullohet dhe ndalohet. Sepse ajo që gjejmë në të gjitha, sidomos më qëllon që unë në fushën time të ekspertizës më merrem dhe me procedurat dhe ndjekjet e dokumentacioneve, jo vetëm në projekte shqiptare, por dhe internacionale, po them international, ndjekja e procedurave drejt ose mos ndjekja e tyre përbën rast ligjor për ta pezulluar dhe për ta rikthyer projektin. Dhe gjetjet tona në këtë janë të shumta, që nga transparenca, konsultimi me publikun ka qenë zero. Me publikun kemi të bëjmë me njerëzit të cilët afektohen në prishje. Nuk bëhet fjalë për prezantime projektesh, sepse edhe kur diskutohet koncepti i prezantimit me publikun, flasim për ca konferenca ku mbledhin njerëzit e vet, ku fusin ato show që ne i kemi parë nëpër media me 3D-ra dhe me vizualizime që dhe unë që jam profesioniste gati gati gënjem, mendon njerëzit që nuk kanë lidhje me to, por transparenca dhe konsultimi me publikun në të tilla projekte është individual. Ti duhet të shkosh në të gjitha, ashtu siç i gjen, ja, që në takimin e parë i kemi thënë kryetares bashkisë, ashtu siç na gjetët nominalisht një për një kur na shpronësuat, ashtu duhet na gjeni nominalisht në moment konsultimin. Ndryshe ky projekt nuk ka vlerë dhe ne kemi të drejtën ligjore t'ju themi ta pezulloni. Kjo është po përpiqem ta them me pak fjalë, por për nga rruga ligjore ndjekjet janë e shohim që kemi gjithandej pengesa të forta. Domethënë që dhe për një nga mënyrat është që nuk t'japin përgjigje. Institucionet shqiptare kanë një zakon shumë të keq, nuk kujtojnë se mund të mçifen nga mos dhënia e informacionit. Ti i çon shkresa dhe ata nuk të përgjigjen. Institucione të tjera, autoritetet si për shembull avokati i popullit, në vend që të marrë anën tonë, fillon edhe bën avokatin dhe flet me të njëjtat terma siç flasin institucionet shqiptare, që kjo nuk është një gjë e drejtë, duke thënë që ju nuk e ktheni dot, nuk pezulloni dot një VKM, nuk pezulloni dot një projekt dhe unë i them kush jeni ju? Ju thonë nuk e pezulloni, kur unë, në qoftë se ju pranoni që këtu ka gabime, ju duhet jeni të parët bashkë me ne të gjeni atë citimin ligjor, vegjën i them unë ligjore, që ta këtë punë ta pezullojmë. Pra ju nuk jeni këtu ana e të mbroni institucionet, tu jeni për të na mbrojtur ne. Këto janë debate që kemi ne me të gjithë institucionet shqiptare, por ka nga ata, si në rastin e Komisionit të Kulturës e drejtuar nga Ina Zhupa, që ka hapur dhe na ka dëgjuar dhe për transparencë ka kërkuar të bëjë një interpelancë ku do të na vëjë përballë ne dhe të gjithë faktorëve, AADF-n, Ministrinë e Kulturës dhe Bashkinë Durrës në lidhje me këtë projekt. Doja të jepja një koment për pjesën e ligjit shpronësimit edhe pastaj për ligjin e referencës që e thatë edhe ju Entela që ekziston në Shqipëri. Në bazë të Kushtetutës së Republikës Kosovës, për të bërë një krahasim, ekziston dhe atje ligji i shpronësimit për nevoja pra kombëtare, për të mira, për të mirën e përbashkët, për ndërtimin e një rruge, po interesi publik, je. Por ideja është që atje kërkon shumë hapat ligjor dhe jo thjesht ti zgjohesh një mëngjes dhe thun duhet bëj shpronësimet e 74 shtëpive. Pra ka një merr shumë kohë pjesa e shpronësimit, Marrëdhënia me publikun, diskutimi me banorët që preken e tjera me radhë. Dhe pas e njëjta gjë, po e njëjta gjë edhe me Greqinë, ku ligji patjetër është edhe më i fortë, pra ta lejon teorikisht shpronësimin, siç e thashë më parë, por kërkon, merr shumë kohë për deri në momentin që shkojmë tek shpronësimi final, pra heqja drejtës së pronësisë nga pronarët e mëparshëm. Do të bëja një pyetje. A ka në këto ligje që ju referoni, do me thënë të detyruar, pra do me thënë sepse ligji jon ka një nen të çuditshëm që ti thot nuk e ankimon dot, nuk e, si me thënë, nuk e kthen dot, thot, këtë shpronësim përveç se ta ankimosh në gjykatë për vlerën. Do me thënë, kjo e bën këtë ligjin ton të gati antikushtetues, me që më thuhet nga avokatët. Kjo nuk është konstatimi im, unë është konstatoj si njeri i cili afektohet nga, ose si person që afektohet nga ky ligj, por me sa kuptohet edhe në ligjet ndërkombëtare, kjo nuk mund të jetë e mundur që ti nuk mund të apelosh shpronësimin. Do me thënë, ty nuk të jepet mundësia të apelosh vendimin e shpronësimit dhe kjo e bën akoma më drastik dhe më anti shqiptar, anti njerëzor këtë ligj dhe shpronësimin në përgjithësi në Shqipëri. Po, do dal aty, por fillimisht desha me prek edhe pjesën e kompensimit. Në Kosovë, pra siç e thash më parë, kompensimi quhet kompensimi më njëhershëm, adekuat dhe efektiv, që bëhet në bazë të ligjeve të huaja ndërkombëtare, që bëhet diskutimi me banorët, me pronarët të prekur, diskutohen çmimet dhe gjithmonë në çmimet tregu, pra jo që mblidhet Këshilli i Ministrave dhe vendos një VKM, siç është rasti i Shqipërisë, që është VKM-ja e disa viteve më parë, ku është vendosur një çmim referencë. 14 merret akoma me sa. Pikërisht, që sot çmimet kanë ndryshuar drastikisht. 10 vjet. Po, pra, mblidhet Këshilli i Kosovës për Trashëgimi Kulturore dhe përcakton vlerën në bazë të çmimit tregut nëpërmjet bashkëpunimit me kompanitë private që përcaktojnë këto vlera. Ndërsa Greqia e ka akoma edhe më të vështirë pjesën e kompensimit. Quhet kompensim i plot sipas kushtetutës dhe është i barabartë me vlerën e tregut që ka shteti pra prezent dhe për të marrë një vendim për vlerën e pronave që do të shpronësohen, mund ta marrë vetëm gjykatat e ulta në shtetin e Greqisë dhe jo vetë shteti apo Këshilli i Ministrave, siç është në rastin e Shqipërisë. Ndërsa për pyetjen që bët ju, për sa i përket si në Kosovë, si në Greqi, pronarët kanë të drejtë të menjëhershme jo të kundërshtojnë vendimin e qeverisë për shpronësim, por mund të bëjnë një kallëzim penal në gjykatë dhe punime, pra shpronësimi ose punimet, siç është në rastin e Durrësit, do ndalen në mënyrë të menjëhershme deri në momentin që të jepet vendimi përfundimtar. Pra nuk kërkon që si në Shqipëri që të merret vendimi dhe me pas mund të jenë kryer punimet komplet dhe atëherë çfarë kemi të bëjmë. Jo, do të thënë, në këtë ligj e thuhet që procedura vazhdon. Pra ti pavarësisht se shkon në gjykatë, në gjykatë ti nuk e ankimon dot vendimin e shpronësimit, pra shpronësimi do të vazhdojë, thot, dhe ndërkohë ti vazhdo procedurat dhe vazhdon dhe procesi, pra ndërkohë që ti je në gjykatë. Pikërisht e kundërta. Shpesh gjyqin të pavlefshëm, sepse me sa thuhet nga avokat dhe nga njerëz që e kanë kaluar, humb dhe objekt, mbasi të prishet shtëpia, gjyqi humb dhe objekt. Objekti gjyqit që quhet, objekti gjyqit humbet, pra kjo e bën akoma dhe më të vështirë dhe më të rëndë dhe më pesimiste idenë e futjes në përgjyqje, të cilën kjo shmang mundësinë e njerëzve për të kërkuar të drejtën e tyre. Kjo është një ndër gjërat që dallojmë ose nga vështirësitë ligjore që ne kapim për moment. Kurse pjesa tjetër i kemi shumë të qarta në pjesën e procedurave urbanistike dhe ligjit të trashëgimisë kulturore, shkeljet që janë bërë në të, janë të citueshme qartë dhe ne i themi qartë që ti transparencën në bazë të ligjit, është dhe një ligj përkatës, po pa e bërë shumë ligjor bisedën, ti duhet na kishe ardhur të na merrje me firmë, me vul, mendimin, të konsultoje me ne, të hyrje marrëveshje me ne, pastaj hajde të projekti të vazhdonte. Do kjo është gjatë procesit të hartimit të projektit që këta e kanë mbajtur gjatë gjithë kohës në fshehtësi të plotë. Po, pikërisht, pra kjo është logjika e këtij ligji dhe kësaj VKM-je të 99-ës, pra që nga herë, por edhe ndryshimet ligjore që kanë ndodhur më pas, sepse siç po thoja në Kosovë dhe në Greqi, pra dy shtete fqinje, qeveria kur vendos për të shpronësuar një objekt ose një pronë të caktuar, në momentin që pronarët nuk janë dakord me çmimin, kur bëhen diskutimet publike që ju tha që nuk ka ndodhur në rastin e Durrësit, qeveria shpesh herë ka raste konkrete ku është tërhequr nga shpronësimi dhe nga projekti në fjalë, sepse e din që sapo të shkojnë në gjykatë, do ndaloj projekti dhe është pa rezultat, pra me pak fjalë. Pra është rruga e menaxhimit, më fal, e hyrjes në marrëveshje. Dhe këto ndodhin gjatë hartimit të projektit. Do me thënë, në rastin ton ka ndodhur një gjë akoma dhe më absurde, janë bërë projekte në fshehtësi, pa dijenin ton, thuhet me drone, kanë bërë vetëm fotografime dhe base edhe me këto me GIS që bëhen me dron, po themi, në pjesë ajrore, fotografime ajrore, dhe në bazë të ligjeve edhe shqiptare dhe planit të menaxhimit që ata po vete kanë aprovuar, këta duhet kishin hartuar për gjitha këto objekte, projekte për gjitha këto objekte, projekte për sepse që të justifikosh prishjen duhet të justifikosh që është një objekt që s'ka vlera, sepse zona është striktit zonë me vlera kulturore, me restriksione ndërtimore të cilat nuk janë lënë me dekada pikërisht duke qenë që është zonë me trashëgimisë kulturore dhe çdo objekt mund të ketë vlera sepse ashtu është. Në Durrësin, në këtë zonë është interesante t'ju shpjegoj që këtu nuk është vetëm amfiteatri, se po flasim për zonën pikërisht rrotull amfiteatrit, por ata e kanë zgjeruar në kufi për te i saj, pra nuk është thjesht amfiteatri rreth i ngushtë, por një zonë që ka një specifik të veçantë, zona A, zona B, në plan rregullues të Durrësit dhe zona A sidomos ka këtë pjesën që nuk ka vetëm arkeologji dhe murin rrethues, fortifikues, amfiteatrin, por ka dhe ndërtime në kohë të periudhave bizantine dhe mbi të gjitha në periudhën, për shembull bulevardi në Epidam është rruga tregtare që quhet dikur, është e ndërtuar me plan urbanistik dhe projekte italiane në vitet 1926-41, të cilat kanë një fizionomi tjetër arkitektonike të një arkitekture që vjen me tendencë dhe me stil italian, dhe ndërkohë kemi 30 vjet 30 e ca vjet demokraci, të cilat kanë krijuar dhe ato vlerat e veta dhe në zonë ke objekte me vlera të spikatura, jo thjesht historike, por dhe arkitektonike, të cilat ti që bëjnë tashmë vlerë kulturore, të cilat ti nuk mund t'i hedhësh me një të rënë të lapsit, sepse ju tek dikujt të bëj një projekt zhvillimi, thjesht sepse unë dua që këtë ta kthej në një zonë thjesht si sit arkeologjik, sepse kemi thënë dhe argumentin, sipas kësaj duhet të ishte pastruar Roma, Dubravniku apo ku dihen se kush tjetër, vetëm se aty ka mbetje arkeologjike të cilat kanë vlerë për turistë dhe ta kthesh në një site pa njerëz dhe pa ndërtesa. Nuk është argument, po gjithsesi kjo është një gjë për të diskutuar shumë më tepër dhe me shumë transparencë. Po, në kontekstin e asaj që po thoni, duhet bëj një pyetje, pse ka ndryshu urdhri në vitin 2016 ku qeveria dhe këshilli, pra Ministria e Mjedisit dhe e Kulturës, ka bërë në 2016-ën, ka hapur fazën e parë për amfiteatrin e Durrësit, pra rreth e rrotull amfiteatrit, një proces restaurimi që ka përfshirë shembjen e disa ndërtesave ilegale që janë ndërtuar pas viteve 90, ku edhe amfiteatri ishte shpallur monument kulture dhe i mbrojtur, pra që ato mund ta pranojmë, dhe çfarë ka ndryshuar tani në 2025-ën, që ka ndryshuar komplet urdhri dhe nuk është rivitalizim i sheshit rreth amfiteatrit të Durrësit. Pra sepse ju e thatë, po shembet shtëpi që janë mbi 100 vjeçare dhe janë shtresa historisë nga bizantine, romake, osmane e deri periudhës me vonshme. No, historia e amfiteatrit në fakt edhe i ndërhyrjeve, dëshirës për ta zbuluar, atë ka filluar tamam që në 1966 kur Vangjel Toçi zbuloi që këtu kemi. Rrënojat e një vlere të veçantë historike, siç është Amfiteatri i Durrësit, dhe normalisht në 70, 72-shin kanë filluar pikërisht gërmimet dhe shpronësimet e para. Më qëllon që në familjen e tim shoqi kanë banuar në atë zonë dhe mbas një farë kohe, rreth viteve 80 e ca, kriteri ka qenë që mbas u hoqën një dorë godinash atje, të tjerat u lanë thjesht të amortizohen dhe njerëzit çoheshin në banesat, apartamente të tjera dhe shtëpiat prisheshin. Dhe rrethi i ngushtë i amfiteatrit e kanë ditur me kohë që do t'i vi një moment që do të pastrohet pikërisht sajti, po kjo valja e amfiteatrit. Kurse pjesa tashmë që ne që këta po diskutojnë, është diskutuar dhe do të thënë amfiteatri ka pas projekte nga UNOPS-i, nga organizata të ndryshme ndërkombëtare, të cilat marrin para të madhe për projekte të këtij lloji, por në rastin e UNOPS-it ka një farë vlere, sepse aty ka pas një profesoreshë e cila ka studiuar në mënyrë të veçantë formën dhe vlerat e amfiteatrit, duke e futur atë në radhë të spikatur me amfiteatrin më fal, mbas Koloseumit të Romës, sepse kanë tipologji të ngjashme me sa lexoj dhe citohet nga shkrimet e saj. Prandaj dhe në këtë do të gjesh jo vetëm atë që keni gjetur ju të 2015, do gjesh pa fund përpara, do gjesh dhe mbas shumë vendime dhe shumë projekte të nisura dhe të lëna për gjysmë në zonë. Dhe një ndër më të çuditshmit është mbas tërmetit të 19-ës dhe çudia më e madhe është që Durrësi pati dëmtime shumë të rënda nga tërmeti, por pikërisht ajo zonë nuk pati fare dëmtime. Pra, ajo zonë i qëndroi një tërmeti jashtë, ishte vërtet tërmet i fortë që nuk i rezistuan dot godinat e reja dhe i rezistoi ajo zonë. Atëherë u bë një PDYV, që ju kërkoj shumë ndjesë nëse hyn në teknikalitete, po janë të tilla, janë citimet, plani detyruar vendore quajtën këta në rastin e tërmetit, dhe ku një pjesë të mirë të këtyre godinave i nxori për t'i prishur, megjithëse nuk ishin për të prishur. Dhe ky është një plan i cili është i mbivendosur pikërisht me këtë planin tjetër, që vjen e shkon e bën ADF-ja dhe gafat dhe mbivendosjet dhe abuzimet në plane, stërplane, projekte e stërprojekte në këtë zonë janë pa fund dhe po t'i hysh kësaj, këto janë pjesë e SPAK-ut dhe edhe për në prokurori, pa diskutim, duke i vënë në fund edhe atë fjalën klientelizëm që janë bërë pikërisht me zgjedhje, ky është joni, ky s'është joni, dhe ku un kam një shprehje interesante që investitorët me para në zonë kanë ardhur, kanë blerë, sepse ajo për momentin është zona më elitare në qytet dhe jo vetëm, masi kanë blerë godinat e vjetra, i kanë rikonstruktuar, i dolën tepër banorët e vjetër të Durrësit. Pra, është një histori shumë komplekse po t'i hysh më thellë, po ne po ta marrim vetëm në rastin ton, gabimet dhe gafat janë të njëpasnjëshme, sikur të marrim vetëm këtë procesin e fundit. Po të hyjmë në kohë, do shikojmë se është harxhuar para pa fund projektesh, por në fund asgjë nuk është bërë për të rikuperuar trashëgiminë kulturore në atë zonë, asnjë para nuk është hedhur përveç sa parave në dorë për me demek për tërmetin, në një zonë që tërmeti pothuajse nuk e ngacmoi fare. Pra, Entela, shkeljet që po përmend janë: një, nuk jeni informu as pak për projektin. Dy, vendosnin pikpyetje këtë interesin publik që këta ta thonë që për interes publik, po. A vlen në rastin tonë? Vendosin pikpyetje komplet idenë e projektit, sepse nëse doni që dum që të ruhet historia, edhe një pjesë aty në shtëpive janë histori. Katër apo të drejtë. Do doja të flisja edhe për ADF-n, për projektin atë që diskutuam dhe më përpara. Mënyrën se si vjen ADF-ja, ashtu si në Butrint, ndërhyn edhe në këtë sit kulturor që është Amfiteatri i Durrësit dhe që pa diskutim do të prodhoj atraksion turistik. ADF-ja futet në zonën e Durrësit me një model që quhet TID. TID, si që ua thash ju, është një model më përpara turizëm. Improvement District vjen, është një model North American, tamam tamam kanadez. Unë jam shtetase kanadeze, kam jetuar në Kanada 5 vjet dhe e njoh mentalitetin dhe e njoh aq më shumë se çfarë qëllimi kanë pas projekte si këto, pra si TID dhe BID që quhet ky, TID Durrës, sepse projekti ku ne shpronësohemi quhet TID Durrës dhe modeli i menaxhimit është BID, kështu e quajnë këtë, Business Improvement District. Në North America, të gjithë, për ata që nuk e dinë, unë do doja t'i thoja që ka lagje, no, ne i quajmë nowhere të Amerikës, ku njerëzit janë thjesht zona fjetore, ku nuk ka asnjë aktivitet, ku gati gati popullsia e abandonon zonën. Atëherë futen modele si ky, që është futur që në vitin 1970 dhe në vazhdim në Kanada, sidomos në Toronto, me sa thuhet, me sa lexoj nga artikull referues, për të gjallëruar dhe po të themi shpiken atraksione turistike apo investohet për atraksione turistike, por ndërkohë ajo që më bën përshtypje është që këto në një farë mënyre kthehen në menaxhime pak të çuditshme, ku nuk janë thjesht pjesë e komunitetit, po dhe të atyre konsorciumeve që krijohen për menaxhimin, sepse ata investojnë në zonë dhe duke investuar në zonë, ata pa diskutim kërkojnë profit nga ajo që investojnë. Pra, në një farë mënyre, asaj zone ata i marrin një profit për hir të investimit që bëjnë. Ky nuk është rasti i Durrësit. Durrësi në atë zonë është gjithmonë ka qenë jetuar, ka pas biznese, ka qenë i preferuar, vlera rritet për ditë, pa hyrë ky modeli TID and BID. AADF-ja vjen me një delir të madh që unë do të fus këtë model dhe me sa kuptohet këtë model e ka futur ndërkohë në Korçë dhe po përpiqet ta fusë edhe në zona të tjera, në dijenin time në Elbasan, në të tjera, po me sa duket në të gjithë sitet arkeologjike dhe me vlera historike të vendit. Dhe në marrëveshjen e bashkëpunimit që ka në 2023-shin me Bashkinë Durrës dhe Ministrinë e Kulturës, se si do ta menaxhojnë, nuk e ka vënë akoma rastin e Durrësit, ka vënë vetëm mbasi ta pastroj dhe ta shpronësoj bashkia dhe shteti shqiptar, atëherë do të diskutojmë dhe për një modelin ton, do të japim detajet e BID-it, ku minimalisht, me sa duket në rastin e Butrintit, ajo zën gati 15 vjet menaxhim starting from, kur thonë, duke filluar nga 15 vjet. Atëherë, më fal, këtu nuk kemi më një, këtu kemi lëshuar në një farë mënyre nga autonomia lokale, kemi lëshuar pe nga biznesi ose nga profiti vetëm për hir të ca investitorëve që në pamje të parë në dukje ne jemi vetëm donator. Ata shprehen jemi donator. Jo, jo, nuk jeni donator. Ju keni financuar projektin, keni dhënë termat e referencës, keni pranuar, keni marrë studiot e projektit. Ju nuk jeni vetëm donator. Ju jeni pjesë e rëndësishme e këtij projekti dhe nuk mund të, sepse kur vjen puna që pyejmë, bëjmë këto pyetje pikërisht elementare, që ku jemi ne në këtë projekt, pra ku na keni pyetur ne në këtë projekt, ata thanë drejtojnë ministrive dhe enteve tuaja shtetërore, Ministrisë së Kulturës, Bashkisë Durrës. Ndërkohë që këto bëjnë ping-pongun, ne s'dim asgjë sepse na ka ardhur ne nga AADF-ja dhe kjo është gjëja më e shumtuar e këtij projekti. Këto janë ato për cilat unë fola që Kjo tingëllon si një marrëveshje tipike koncesionare, kur një kompani futet, bën investimin edhe pastaj për t'i marrë, pra nuk bëhet me fondet e shtetit, dhe që kompania të ketë një farë interesi, e merr në menaxhim pastaj atë. Merr pjesë nga menaxhimi dhe bën ku pjesa tjetër që ngelet shtetërorja merren vesh, janë njerëz që luajnë, që nuk janë gjithmonë aty, si në rastin e Butrintit, janë personazhe që ikin e vinë me pozicione shtetërore, që s'përfaqësojnë gati asgjë dhe që njerëzit që e menaxhojnë në fakt janë vetëm këta. Mbi gjitha është organizatë jo fitimprurëse, kjo është ajo që të bën Në dukje po, por në fakt ajo nuk hynte më te organizatat jo fitimprurëse, sepse në dijenin tonë ajo ka filluar me fonde USAID dhe ka vazhduar dhe fondet e saj kanë arritur vlera të cilat unë nuk kam, unë mund t'i di, por nuk jam autor, do me thënë nuk mund të them gjëra të cilat nuk më mbështes dot në letra, Por vetë fakti që shifrat kanë ndryshuar, ajo nuk hyn më te organizatat jo fitimprurëse dhe pozicioni i saj është një gjë për të sqaruar mbase në takimin e radhës që ne duam të bëjmë me ambasadën amerikane, ku do të shpjegojmë dhe të kërkojmë prononcimin e tyre, pavarësisht nga letrat që kemi çuar dhe nuk kemi marrë përgjigje, se deri ku kjo është vërtet një OJQ apo një përfaqësuese e shtetit amerikan dhe USAID-it dhe USAID-it. Por Entela, çfarë lloj rivitalizimi do të ndodhë pas shembjes pra të godinave tuaja? Çfarë do ndërtohet? Park apo hotel, siç Atje po hapet përflitet? hapësira rrotull amfiteatrit dhe hapet një zonë e gjelbër, por ata kanë nxituar, nuk ka pritur, nuk kanë pasur durim ta bëjnë as këtë deri të presin deri në procesin e shpronësimit, kanë filluar dhe kanë aprovuar sa plane që i quajnë PDIV-ra dhe këto plane të detyruara që këta nuk hymë, do me thënë në terminologji, po do doja t'ju thoja, një kërkoj ndjesë edhe njerë që hynë në këto terma teknike, por që nuk kanë sens, sepse ata kanë filluar të hedhin idera për struktura mbi amfiteatër etj etj. S'po themi tip velera, po ndërtime të cilat ata i mendojnë se janë adekuate mbasi të kenë bërë atë fushën e barit duke pastruar gjithë zonën, se me iden që muri dhe fortifikues duhet hapet nga, ai është i hapur nga njëra anë, po do hapet dhe nga ana tjetër, pra do pastrohen gjithë shtëpiat historike dhe jo vetëm, dhe aty do të ngelet vetëm muzeu i Aleksandër Moisiut dhe xhamia dhe pjesa e medreses, të cilën nuk kanë guxuar ta ngacmojnë, sepse megjithëse me sa thuhet, jo vetëm që është një ndërtim i ri, por nuk është e diskutueshme dhe në ka apo s'ka leje ndërtimi, por gjithë pjesa tjetër publike, më fal, e private e njerëzve pastrohet edhe në këtë pjesën e sipërme të amfiteatrit për një fushë të gjelbër të cilët ato krijojnë. Dhe gjëja më e çuditshme është që këta bëjnë shpronësime edhe në një zonë që nuk ka lidhje me amfiteatrin direkt, është në anën tjetër të bulevardit, thjesht për tekat e dikujt të cilit kur ka kaluar nuk i kanë pëlqyer thjesht godinat, të cilat nuk i është lejuar as rikonstruksioni, sepse zona ka qenë restricted me dekada. Do me thënë të paktën dekadën e fundit. Entela, nëse nuk arrini me marrë dot sigurim padie, ata a mund të vazhdojnë me Ata mund të vazhdojnë me, po. Ata mund të vazhdojnë, ata po vazhdojnë me procesin e shpronësimit. Në moment neve të paktën ka njerëz që kanë filluar edhe të bëjnë tërheqje, sepse ka nga ata të cilët thjesht kanë prona të ndara ose s'kan interes, kanë copa tokash, të cilat s'kan hapur fare procesin gjyqësor dhe ose janë pjesë e, ku di unë, premtimeve apo favoreve që mund t'i kenë premtuar gojarisht apo me letra njerëzit në po themi, kjo është thjesht nuk po them spekulim, po me sa dëgjoj ka nga ata që dhe kanë filluar të marrin parat, por në qoftë se neve nuk mbyllim këtë procesin e marrjes së parave dhe mbajmë procesin gjyqësor, ne thjesht kemi na lind e drejta të vazhdojmë të ndjekim si proces gjyqësor, por ata në bazë të këtij ligji të tmerrshëm që thash të 99-ës vazhdojnë me shpronësimin. Dhe sigurimin e padisë ne kemi kërkuar dy herë dhe do ta kërkojmë për herë të tretë më 2 dhjetor. Dhe unë e di që mbase këtë podcast ajo nuk e ndjek, por unë do të vazhdoj ta them sa herë që të bëj dalje mediatike apo qoftë edhe midis miq që unë nuk e kuptoj dot një gjykatëse e cila vendos nuk e sepse që do t'ju them vetëm një gjë të thjeshtë, që të arrish sigurimin e padisë do të thotë që një gjykatëse të vendosi që të pezullohet shpronësimi dhe si pasoj prishja në rastin tonë e këtyre objekteve në qoftë se ti deri në mbylljen e procesit gjyqësor, okay? Pra derisa gjyqi ta vërtetojë që është e drejtë e shtetit ta shpronësoj apo jo. Dhe siguria e padisë jepet vetëm në rastin kur gjyqtari mendon që me këtë siguri padie, më mirë, e refuzon kur mendon që ky objekt nuk ka rrezik të humbasi vlerat apo të kemi dëme të pakthyeshme, kështu është një citim ligjor. Dhe unë nuk arrij dot ta kuptoj, dhe prandaj po them i drejtohem asaj gjykatëse. Të bëj thirrje koshiencës dhe ndërgjegjes së saj, sepse si mund të jetë një dëm i pariparueshëm në qoftë se ti prish një objekt në ato daljet tona televizive, i cili ka në strukturën e tij një mur të 1500-ës. Si mund mos jetë një dëm i pariparueshëm një objekt, në rastin tim, i cili është cituar gabim si një strukturë druri, por është një vlerë arkitektonike, një objekt i ndërtuar me projekt italian që në 1941-shin, dhe në qoftë se ai prishet, pa diskutim humbet çdo gjë që ka gjurmë historike. Kështu kemi objekte të cilat që i kemi që nga 1000, do me thënë 1917 është një objekt i cili po prishet. Mos flasim për këto objektet e tjera, po themi që mbase janë ndërtime të reja, po prapë janë mbi 30 e ca vjeçare. Apo për objekte të cilat nuk i figurojnë shtetit shqiptar as në elenkun e pronësisë, thjesht sepse administrata e vet nuk ka ditur të trashëgojë, të kalojë një tapi të vjetër në ta kthejë në të re që e kanë pasur në regjistrat dhe në librat e saj dhe rezulton tokë shtet. Të gjitha këto janë rastet që gjyqi do t'i sqarojë, por në qoftë se ti vazhdon me pezullimin, më fal, e lejon pikërisht mos arritjen e sigurimit të padisë, këto objekte do të prishen. Dhe unë nuk e di se me çfarë ndërgjegje ky person, kjo gjykatë se nuk e jep sigurimin e padisë, të paktën për ata të cilët e kundërshtojnë, ka njerëz që mund ta pranojnë dhe të thonë duam t'ia falim shtetit tokën edhe pronën, po ka njerëz që nuk duan sepse i kanë banesat e vetme ku jetojnë, po t'i lëm veç ato pjesën historike, që është akoma dhe më shumë humbje për qytetin dhe për gjithë ata që duan të bëjnë gjasme dhe turizëm kulturor në atë zonë. Entela, mos është arsye që jep gjykatësja për mos sigurimin e padisë që thjesht nuk mund të kundërshtohet ligji i shpronësimit sepse nuk mund të kundërshtohet akti i shpronësimit, sepse nuk sipas ligjit nuk mund ta bësh diçka të tillë. Në të drejtën e saj ajo e ka sigurimin e padisë. Fakti që ajo jepet është dhënë në disa raste, në raste para nesh, sepse nuk e di a ju a shpjegova më parë, që këtu nuk jemi vetëm ne, 74, këtu kanë ndodhur 12 familje përpara të shpronësuara në një dorë të parë dhe priten 100 të tjera mas nesh. Pra, dhe në atë dorën e parë të 12 familjeve, njëri nga ata e ka marrë sigurimin e padisë. Dhe sigurimi i padisë do të thotë, e thënë thjesht, gjykata i thotë organeve shtetërore dhe lokale, ndaloni procedurën e shpronësimit të kësaj prone derisa gjyqi të vendosi si është historia, ose të japi një vendim përfundimtar. Nuk ka asgjë këtu për t'u çuditur, aq më tepër që unë e kuptoj ajo që thoni ju, që ligji nuk ja, do me thënë, ja kufizon dhe ja pengon, po fakti që është dhënë në disa raste tregon që ajo e ka, gjykata e ka mundësinë ligjore, do me thënë dhe në raste të tjera. Në rastin e kombinatit, e kam dëgjuar me atë mikun ton Edmondin Çadën. Ata kanë kundërshtuar një proces kalvar të gjatë, por kanë fituar pikërisht me faktin që projektet nuk janë hartuar në mënyrë të rregullt. Në rastin e tyre ajo ka qenë për arsye tërmeti, i kanë nxjerrë DS5 dhe i kanë çuar për shembje. Atëherë i kanë çuar në gjykatë për ta kundërshtuar pikërisht këtë. Dhe çfarë ka ndodhur? Ai ma ka shpjeguar me hollësi që ka pas dhe raste po, vërtet që gjykatësit nuk e kanë dhënë sigurimin e padisë, por ka pas dhe plot të tjerë që e kanë dhënë sigurimin e padisë. Pra, në bazë ligjore dhe në të drejtën e gjykatës, sepse dhe ky ligj, kur shprehet kështu, është antikushtetues dhe i heq gjykatës të drejtën për të vendosur, gjë e cituar jo nga unë, por nga avokatë dhe njerëz që i përkasin ligjit, me sa duket ata e kanë hapësirën ligjore për ta dhënë këtë. Dhe sidomos në rastin tonë ne jemi tashmë një kazus kolektiv, jemi mbi 14 familje, 14 prona, se në familje jemi shumë më tepër, jemi rreth 117 familje, do me thënë të nominuara me emër. Entela, ne kemi një gjuhë pa fund në këto 35 vite gjysëm demokraci, demokraci e maskume, për raste të tilla ku do të thënë shteti vendos me ba një projekt edhe Përmes këtij ligji që ja lejon, domethënë nuk i merr fare në konsiderat njerëzit që jetojnë aty, i shem, ju jep një përqindje shumë vogël të vlerës aktuale të Si që pronës. mendon ai, po. Ndonjëherë i jep bonus qeraje që s'mjafton as me pagu Po që qeran. është i padrejtë. Edhe shpesh herë këto komunitete detyrohen me emigru, sepse shumë prej tyre nuk kanë opsione tjera as banime. Po. E kjo Si dukshëm, rasti i do të thonë, 5 majit. është një shkelje flagrante e drejtave të njeriut, edhe sipas kartës europiane të drejtave themelore të njeriut, shteti ka të drejtë të shpronësoj, por ti ke të drejtë që të marrësh kompensim të drejtë, dhe dy, gjëja më bazike, ke të drejtë me kundërshtu ligjshmërinë e këtij procesi. Kështu që edhe gjithmonë këto raste komuniteti është ngrit individual, është ngrit domethënë si komunitet, po në izolim nga komunitetet e tjera që kanë vujt nga kjo çështje, nuk kanë arrit, si me thënë, me marrë të drejtën e tyne, është shujt lëvizja dhe nuk kanë shku kurrë kaq thellë sa me kundërshtu vetë ligjin e shpronësimeve. Kështu që nëse ju do arrini me e bë diçka tillë, do jetë një kontribut i madh për publik. Ajo është një ndër qëllimet. Ne duhet, nëse që kemi diskutuar edhe në rrethet e aktivistëve bashkë, ajo ka qenë, ajo është një ndër qëllimet e kësaj lëvizje dhe që unë e kam marrë dhe si sfidë personale, ne duhet patjetër të japim shembullin që komunitetet në zhvillimet urbane, që janë mbi të gjitha zhvillime, sepse zhvillimi urban dhe gjithë development, çdo gjë që jo vetëm urban, çdo gjë që ndodh në një komunitet afekton komunitetin, duhet njerëzit të dinë, të kërkojnë dhe të jepet e drejta për të vendosur. Është një praktik të cilën unë e mësova sidomos fort në North America, në Kanada, ku qytetarët dhe komunitetet e tyre japin mendim deri për pasazhet apo për truck-et e reja apo për futjen e një gjëje të re në një kompleks që mund të jetë shumë larg, por që afekton rrugët e aksesit në zonë dhe kjo nuk i bën mirë thjesht demokracisë. Kjo i bën mirë edhe projekteve, sepse në projektet të cilat unë mua më qëllon të marr pjesë international, këto shikohen me shumë detaj, afektimi jo thjesht, do me thënë, kur bëhen assessment që quhen këto, analizat, pjesa sociale është shumë e rëndësishme, ashtu, ne vjen puna të kemi ndjeshmëri për kafshët, për deri për mënyrën se si do ndërpriten ato korridoret biologjike dhe të mos kesh ndjeshmëri për njerëzit është gati gati e pabesueshme. Do me thënë, kjo është një ndër gjërat të cilat unë nuk arrij do ta kuptoj që këta nuk e kuptojnë që këto projekte kanë probabilitetin e lartë të fail-in pikërisht nga kjo, nga mos konsultimi dhe nga mos pyetja e të gjithë faktorëve të gjithë atyre aktorëve që afektohen, pra banorëve, ekspertëve të fushës, bizneseve që shkojnë dhe që zhvillohen në zonë, janë elementare, pra janë për mbarëvajtjen e projektit edhe të investimin që ti do bësh atje. Nuk mund t'i bësh kështu në mënyrë brutale për arsyen e thjeshtë edhe qoftë edhe për profitit tënd. Jo më pastaj të flasim për demokraci e për drejta njeriu. Për të dhënë një shembull për këtë që po thoshe Entela, kur kam ba internshipe në Washington DC, në lagjen ku jetosha, doshin me hap një bar, dy të rinj, edhe në mënyrë që të merrshin lejen nga bashkia për ta ndërtu, fillimisht duhet kaloshin aprovimin e komunitetit, edhe u mlodhëm ne aty, edhe këto po na shpjegoshin se si do ta minimizoshin zhurmën, deri në këto orë do kishin muzikë, se si do ta përdorshin hapësirën publike, do më thënë, një biznes që donte të hapej aty duhet merrte aprovimin e komunitetit që të merrte pastaj leje. Sepse në fund të fundit ajo është që e benefit, që e përfiton, por ajo është edhe që afektohet. Çdo gjë, çdo ndërhyrje, ato janë të parët që afektohen. Është komuniteti në zonë apo çdo gjë që është e lidhur me hapësirën të cilën zhvillohet projekti. Nuk mundet jo thjesht për faktin që duhet i begenisësh, për Për mbarëvajtjen e një projekti ti nuk mund ta bësh pa dijeni dhe me drone, me projekte me drone, me projekte të bësh ti projekt mbi banesa individuale me drone, me fotografime ajrore. Është jashtë çdo koncepti, jo thjesht inxhinierik, po dhe ju që se nuk e keni idenë e procedurave, kuptoni që është gjëja më anormale, më absurde të bëhet në një zhvillim me një ndërhyrje urbane. Edhe mbi të gjitha i bën njerëzit sikur ekzistenca atyne ka rëndësi për shtetin, për qeverinë, kupton, i bën me undje të vlerësuar edhe të konsideruar, do dhe një ndër gjëra që e revolton më shumë qytetarin shqiptar është se ndihet i nëpërkëmbun, i shtypun, do të thënë shteti, qeveria nuk e merr në konsiderat fare, nuk e konsideron fare që aty jetojnë njerëz, më kupton, edhe ti u marrë një herë me janë hapësira bosh. Katrojnë saktësisht. Ntela, Rilda, ajo që unë vuna re me lidh pak me situatën e Thethit. Çfarë ka ndodhur në Theth është që qeveria dha këtë projektin, këtë urdhrin për shembjen e shtëpive dhe si fillim shkoi me disa shtëpi të caktuara që të mos nxis revoltën masive të popullatës. Po, copëzimin, pra, për qa e thonda pak ashtu. E kanë metod, nuk e trajtojnë si. Eksakt, me pas u shpërnda në shumë shtëpia tjera pra atje në Theth. E njëjta gjë pas ka ndodhur në Durrës. Ka filluar si fillim me 12 shtëpi, tani 74, e me vonë tjera të 100 tjera, siç e the edhe vetë. E kjo po më vjen shumë keq. E gjëja e dytë që unë dua të ceku është tani që projekti duket që ka mungesë studimi që ju po e treguar shumë mirë, është e dukshme tashmë. Por më lejoni të kujtoj pak një projekt të ngjashëm që unë ndërmarr në parkun arkeologjik të Butrintit. Pra mes liqenit Butrintit dhe pjesës së bregdetit pranë Sarandës. Interesantja është se aty edhe këtu projekti është ndërmarrë nga AADF-ja, pra kjo organizata jo fitimprurëse amerikane, por që në fakt jo e tregua që ka po, shqiptar amerikane. Edhe këtu si tek TID në Durrës, edhe ai Butrintit ka një protagoniste kryesore dhe ajo është Mirela Kumbaro, pra ish ministrja e mjedisit dhe turizmit. Sigurisht të dy projektet janë miratuar me firmën e kryeministrit Edi Rama, pra si urdhëruesi përfundimtar që i dha lejen si ndërtimit të kompleksit që ne e dim se si është në Butrint, edhe projektit në TID këtu në Durrës. Unë dua të kujtoj pak një interpelancë në vitin 2022 mes ministres Kumbaro dhe disa deputetëve të opozitës, ku e shprehte projektin e fjalë në Butrint, në parkun e Butrintit, si kjo pika e vogël, Pika e vogël këtu. Pika e vogël këtu tek e ka treguar shumë bukur ministrja. E njëjta gjë, pra shikojmë dy rrath sigurie, pra pak a shumë A dhe B, që janë marrë shpronësime, ku kur ministrja në 2022-shin Hapësira e parkut të Butrintit me, më duket, duhet ta saksoj, po më duket me 800 hektar. 800. Na, është shumë më shumë. Ja, po e shpjegoj unë. Pra, kur ka thënë ministrja këtë pikën e vogël, e ka pas idenë për 9000 metra katror. Ndërsa, masi ka dalë prej, pra, disa javë më vonë, ministrja ka menduar ta ndryshoj këtë, ta rris pak shpronësimin, pra, heqjen e tokës parkut natyror nga zona mbrojtur e Butrintit, nga 9000 metra katror në 18.000 metra katror. Pra e ka dyfishuar heqjen e zonës mbrojtur dhe çfarë ndodhi me pak? Me pas, rezultoi se ajo pika e vockël nuk ishte asgjë tjetër, vetëm një gërmadhë e madhe e betonit, që ne tashmë gjithë shqiptarët e dinë, dhe që i është dhënë një kompanie për 28 milion euro, që ka shkatruar pyjet, peisazhe publike pranë në Butrint, sepse duhet të Kjo ka qenë zona buferike e quhet buffer zone, quhen zona, pra çdo zonë si dhe në ligjin është ndruar dhe ligji për zonat e mbrojtura. Ku zonat buferike kanë qenë zakonisht zonat që mbronin zonën parkun dhe është ndërhyrë Po, ka qenë pyje, ka qenë totalisht me pyje tipike. Pastaj mos të marrim parasysh dëmtimin e faunës dhe florës në zonën rreth parkut natyror edhe arkeologjik të Butrintit. Janë shumë të mira për resortet turistike, problemi është që ata nuk e kuptojnë që me këtë stil ata me këtë kështu siç e kanë nisur nuk do të kenë më vlerë as pronat e tyre, pikërisht nga tafma e madhe që kanë për t'i prishur këto parqe, aty atraksioni janë pikërisht parqet dhe afërsia me parkun e Butrintit, e cila e bën atë në një farë vlerë. Nëse ata vazhdojnë me këtë ritëm, aty nuk do të ketë më atraksion për të mbajtur atë që ata pretendojnë. E ajo që është më alarmante është që në rastin e Butrintit ka qenë një investitor strategjik që ka marrë buxheti, pra projektin për ndërtimin e këtij resorti, siç e thash, ka përfituar nga të mirat publike që ka dhënë qeveria në këtë rast, edhe këtu lidhet pastaj edhe me projektin e Durrësit, siç e tha, me dritë që fshihen pas asaj rivitalizimit të parkut dhe sheshit rreth amfiteatrit të Durrësit. Tani dalim të projektit TID që po ministrja Kumbaro, tashme jo me një pikë të vockël, por me shumë pika të vockla, që e ka përhap në disa zona. Elba Margariti, po, këtu ka qenë Elba Margariti dhe po vazhdon Blendi Gonxhja. Po, së fundi. Po, së fundi, po. Kjo është interesantja se si munden të vendosësh ti disa pika në disa shtëpia të caktuara dhe jo pse jo një shtëpi tjetër, për shembull, që janë aty shtëpi shumë ngjitur njëra tjetër, pse ajo dhe jo kjo tjetra? Kjo është interesantja dhe pikpyetja e madhe. Që është një histori më vete. Pra pse njëri një po një jo një ndoshta, them unë, dhe po ti marrësh janë të gjitha raste njerëzish pranë pushtetit ose gati gati në besimin tim, duke e ditur underground se si funksionojnë në rrethet si dëgjohet, paguhet për ndryshime në projekt apo gjëra të cilat unë nuk i vërtetoj dot me fakte, por që njihen në rrethet tona, dëgjohen të tilla ndërhyrje dhe këto e bëjnë akoma dhe më flagrante dhe më abuzive këto projekte. Dhe sikur ato të kenë nisur me qëllimin e mirë, në përfundim ato degradojnë pikërisht në projekte kaçavure, them. Madje UNESCO për rastin e Butrintit kishte reaguar fuqishëm që për dëme që do shkaktohen nëse ky projekt vazhdon dhe që ndodhi realisht, por qeveria nuk e mori as pak parasysh. E njëjta gjë ju po thoni me parkun. Më interesante e di në çfarë është që Butrintin AADF-ja e ka marrë tashmë në menaxhim. Dhe unë kam një koncept që është ajo ka kthyer tashmë në qytet shtet të pavarur, që nuk varet më, që me sa thuhet, unë e kam dëgjuar nga njerëz të cilët i din këto projekte, që dhe kontrolli i shtetit nuk është lejuar nuk lejohet të hyjë, nuk e di se me çfarë vendimi gjykate, më duket po e kërkojnë ta rimarrin, po do me thënë mendo, shteti shqiptar nuk arrin dot të bëjë as kaq të çojë kontrollin e shtetit do me thënë mënyra se si ajo që është e frikshme në këtë mënyrë menaxhimi është se si humb autonomia lokale në zonë dhe se si këto konsorciume që krijohen, benefitin nga pasuritë tona në mënyrë të tillë që jo thjesht ndajnë profitin për hir të investimit që kanë bërë, por marrin të gjithë profitin dhe duke i lënë njerëzit dhe zonat dhe vendet ku futen, pothuajse në zgjedhjen e vetme, siç po e diskutonim më parë, të marrin rrugat dhe të hikin. Do me thënë, nuk është çështje këtu thjesht shpronësimi, këtu është dëbim shumë nga ata banorë që shprehen eksaktësisht kështu, ne po na dëbojnë. Ky është genocid. Do me thënë, ata shprehen kështu, mua më duket ndonjëherë e tepruar, po ta shikosh është eksaktësisht kështu. E bërë me letra dhe me ligjet e shtetit shqiptar është akoma më e rëndë. Sepse të kishte ndodhur që të kishe dikë tjetër, do ngriheshe me armë të luftoje, apo të bëje rezistencë si qëllon të dëgjoj në zonën e jugut të Shqipërisë, Dukat, Radhim, janë disa zona atje që përfshin dhe Llogaran, janë disa zona, ata kanë krijuar një lëvizje shumë interesante qytetare ku ata po përpiqen kuvendin e quajnë kuvendin e tyre dhe ata kanë filluar të ndërtojnë dhe të elaborojnë Gjëra të cilat kanë të bëjnë me një rezistencë, në qoftë se shteti shqiptar nuk arrin të reagojë siç duhet, atëherë ne do e marrim situatën në kontroll vetë, sepse atje kemi raste akoma dhe më flagrante se tonat, ku njerëzve shkohet u prishet godina, objekti edhe pa një, qoftë edhe pa një mandat prishje, me sa më thuhet, e me të tilla raste, pra do me thënë nuk lodhen të bëjnë as projekte, jo më të pyesin, po as të bëjnë projekte ku ti, apo letra të cilat ti t'i ankimosh nëpër gjykata, dhe në qoftë se ky është rasti, kjo është një gjë të cilën unë e kam dëgjuar nga banorët vetë, por nuk e kam me letra, pra nuk mund të flas me siguri, por fakti që ata kanë arritur deri të ngrijojnë ashtu si e Thethit, por këta e kanë elaboruar pak më fort se Thethi, kuvendin e krahinës së tyre, unë e përshëndes pa diskutim dhe them kjo është me sa duket mënyra në qoftë se shteti shqiptar nuk do di të reagojë në mënyrën e duhur, qytetarët i takon ta marrin vetë situatën në dorë ose të vazhdojnë kauzat me forcë dhe me vendosmëri si në rastin tonë që ne duam të japim një shembullin, precedentin që të drejtat kërkohen. Nuk do na japi njeri përveç se do t'i kërkojmë. Do t'i kërkojmë ashtu me mënyrë ligjore tonën, por duhet t'i kërkojmë me forcë derisa t'i arrijmë. Pra ajo që Ku ndërtohet shteti edhe demokracia, si thot Frederick Douglass, asnjë pushtet thot nuk e jep kurrë si gjë pa një luftë. Duhen kërkohen. Unë kam jetuar në North America, aty është një vend i vend çdo gjë, do me thënë shteti funksionon shumë mirë, megjithatë atje kishte shumë shkelje dhe shumë edukata qytetare për të kërkuar të drejtat e tua, edhe kur ato nuk të jepen, deri aty ku ti detyrosh të dëgjojnë, ishte leksioni më i mirë që mora në North America. Të drejtat e tua mos prit të t'i japi njeri në tavolinë. Kur e ndjen që nuk po të jepen, do shkosh t'i kërkosh dhe do insistosh në mënyrë civile dhe ligjore derisa ti detyrosh të të dëgjojnë dhe minimalisht të ekspozosh rastet e shkeljeve jo për të krijuar nihilizëm dhe mentalitetin e hikjes. Unë jam kundër këtij mentaliteti. Në qoftë se ne nuk luftojmë për shtëpia tona, për vendin ton, kush do ta bëjë për ne? Dhe ky është leksion që e merr pikërisht kur jeton jashtë Shqipërie. Dhe shikon se si vlerësohen edhe gjërat e vogla, se si vlerësohen edhe gjërat të cilat ty nuk ke menduar që kanë aq vlerë, nuk e ndërton dot dhe nuk i jep dot shembullin brezit të ri, duke ndejtur, duke fitur apo duke pranuar me nihilizëm dhe disfatizëm, ky që fati im. Unë kam nga ata njerëz të cilët e kanë lëshuar luftën, po si e kanë lëshuar? Le të më prishet të dalë në rrugë të madhe. Ç'do do me thanë kjo? Kjo do me thanë që ai njeri është në atë pikë dëshpërimi, sa nuk pranon më as idenë që mund të luftoj për veten e vet. Dhe ne këtë e dim shumë mirë, sidomos tash kur vijemi në provën e emigracionit dhe por mbi të gjitha na ka qelluar fati të jetojmë në vende që kanë një kulturë qytetare dhe demokraci të zhvilluara, ku të drejtat duhen kërkuar e duhen kërkuar fort dhe duhen fituar me luftë dhe me persistencë. Ndryshe nuk do të t'i japi njeri. Kjo është gjithë ideja. Pikërisht, pra, nga ajo që kuptoj del nga edhe nga ajo që thatë ju Entela, del qartë fakti problematika e parë e paralizimit që ju është bërë qytetarëve në rastin tuaj të banorëve të vjetër të Durrësit, por edhe gjithë qytetarëve shqiptar me VKM në vitit 99, pra nga qeveria shqiptare, ku u ndalohet për të kundërshtu shpronësimin e pronave të tyre. Dhe tjetra është pjesa e çmimit të referencës, që është shumë e gabuar. Për shembull, unë kam një fakt në bazë të raportit nga qeveria shqiptare, është parashikuar që kompensimi të jetë vetëm 3.2 milion euro për 74 shtëpi, marr faktin pra që edhe janë shumë të vjetra dhe vlera është totalisht i këtij fondi është për rekonstruksionin, që këtu duket se sa janë neglizhuar ose se sa janë lënë mbas dore vlerat e vërteta të pronave. Pikërisht. Pra, dhe duke dalë në mbështetje të asaj që thatë ju pak më parë, Është totalisht e vërtetë që nëse nuk ngrihemi, qytetarët nuk bashkohen dhe jo duke kundërshtuar me forcë këtë projektin dhe politikën e famshme të këtyre 35 viteve të politikës shqiptare përçaj sundo, nëse ne nuk bëhemi gjithë bashkë dhe për të ftuar, sepse mas Durrësit ka më ardhur radha një zonë tjetër arkeologjike natyrore, pra siç ishte u morën me radhë pak a shumë. Dhe nëse ne nuk bashkohemi, gjithë do bijem avash avash pronat tona, do ngrihemi një mëngjes dhe do na vinë, do shohim letrën që nuk është më e juaja, por tashmë është e shtetit dhe shteti mund të bëjë çfarë do me të. Prandaj ju lumt, unë u përgëzoj shumë gjithëve ju që jeni ba bashk edhe po luftoni edhe për ne tjerë, prandaj edhe na duhet mu bashku. Në ideja është që të krijojmë precedentin ndryshe. Kushdo që të ta benefiti, po më tepër të krijojmë kurajo, të japim kurajon civile njerëzve për të kërkuar të drejtën që shpesh janë aty nëpër ligje, nëpër letra, thjesht duhen rrëmuar. Edhe unë kur vjen puna që diskutohet dhe flitet me termin që inshallah po e fitojmë, unë kam një teori tjetër, nuk këto punë nuk fitohen me inshallah, këto punë i bëhet yzmeti deri në fund, pastaj çfarë të ketë thënë i madhi Zot do bëhet. Unë kështu e besoj dhe Zoti t'i jep shenja atë, unë në këtë rast dua të insistoj në atë faktin që njerëzit me zemër të pastër edhe me besim Zoti drejton drejt rrugës së drejtë, sidomos kur janë, si më thënë, janë në të drejtën e tyre, nuk është se po kërkojnë diçka, po i kërkojnë kujtdo qoftë, diçka që nuk i përket. Ata thjesht po kërkojnë të drejtën elementare të rinë aty ku janë. Të drejtën Prona është e shenjtë, Antela. Pa diskutim. Është në bazën e çdo kushtetute. Është me zote, me shpirt, është e lidhur, ajo aty fillon dhe mbaron historia e familjes, ekzistencës njeriut, kështu që nuk aq më tepër duke qenë dhe në profesion, unë e di shumë mirë që banesa është the core of everything, si më thënë, është ajo tulla e ndërtimit të çdo qytetërimi dhe çdo komuniteti. Eksakt. Edhe duhet me kujtu që për rrënjët me të thella komunizmin në Shqipëri si holli, duke dërgu ty një flet rrufe aty që prona nuk është me jotja dhe ishtu filloi komunizmi vërtet në Shqipëri. Pikërisht, edhe çfarë shohim ne sot që qeveria shqiptare shtetëzim, ky është pronësim. Eksakt. Po, pra, e shpronëson, por në idenë që ti pronari vërtet nuk e gëzon më, pra në këtë ide. Është mentaliteti, janë discendentët e atij sistemi, këta që ndërtojnë, do me thënë, qofshin këto të majtë apo të djathtë, kanë po të njëjtin mentalitet, mentalitetin e mos respektimit të njerëzve, e demokracisë, e frikës ndaj të vërtetës, e frikës ndaj të përballjes me të vërtetën, dhe mendojnë se duke i mçefur e duke i mbuluar ato, ai nuk do të dalë një ditë të shpërthej, ajo do të shpërthej, po le të shpresojmë që grupi dhe komuniteti njerëzve të cilët nuk e kanë humbur shpresën është më i madh se ai që duket dhe të jenë pak më të zëshëm. Pjesa tjetër ka të bëjë me faktin se sa do ta meritojmë. Unë besoj edhe në këtë teori, në qoftë se ne nuk luftojmë sa duhet, nuk e meritojmë këtë vend. Pra ne duhet të provojmë, ka ardhur momenti të provojmë që e meritojmë këtë vendin tonë. E nuk e merr dikush tjetër të ta përdori apo që shtëpinë tënde. Në qoftë se ti nuk e i zoti ta mbrosh, i bjen që nuk e arritur ta meritosh atë të mirë që të ka dhënë Zoti, të ka dhënë paraardhësit e tu, të kanë dhënë kushtet apo fati. Në qoftë se nuk di ta mbrosh, nuk e meriton. Në qoftë se nuk di ta përdorësh dhe vjen një ditë dikush tjetër ta merr, nuk e ke merituar, nuk e ditur ta mbash. Dhe ne duhet të provojmë vetes tonë dhe pasardhësve tanë dhe gjitha, po themi, atyre bashkëdhetarëve të cilët, do t'ju them diçka interesante, kur fillova pikërisht këtë, dhe këtë movement po e quaj, që e një dëshirë e imja që t'i bashkoja njerëzit në kauzën e përbashkët, duke ditur pikërisht të pjesën ligjore, urbanistike dhe që duhet, që isha i sigurt që qëndronte për proces gjyqësor, pra ne e fitojmë këtë kauzë pikërisht sepse nuk na kanë bërë këtë, këtë dhe këtë. Njerëzit mu bashkuan, patën shumë besim, i falenderoj shumë për besimin që më dhanë, sepse erdhën në mënyrë të padiskutuar drejt asaj që unë po i thoja, pa e ditur mirë se, pa më njohur dhe personalisht se kush isha. Dhe gjëja më interesante që unë do doja ta citoja sot, jo për të dhënë vet, për ta bërë veten si njeri i cili e ndërton jetën me besimin në Zot, por si njeri që atë besimin në Zot e përdor pikërisht në atë të përditshme, pikërisht për të marrë mesazhe dhe për të vazhduar. Dhe gjëja më e bukur që më qëlloi kur hapa një nga librat e shenjtë, nuk po dua ta citoj për hir të atyre të cilët janë të këtij besimi apo asaj besimi, mesazhi që m'u dha ishte pikërisht ky, një luftë si kjo e jotja do kthej në shtëpitë e tyre emigrantët. Bravo Entela për atë që ban shpesh herë na e mveshin ne gjeneratës re luftën, si me thënë, ne e bam pjesën tonë, thot gjenerata e prindërve tonë, tash ju takon juve, kështu që kur shikojmë edhe gjeneratën e prindërve tonë akoma tu luftu, kjo na jep edhe ma shumë inkurajim. Folëm ne kush duhet flasi, se ne duhet flasim të parët qoftë edhe për hir të faktit që dim ca gjëra më shumë, jo thjesht prej moshës. Pra po s'folëm ne, ashtu i thash një kolegu tim, po s'folëm ne kush duhet flasi, po s'patëm ne kurajon. Dikush më thoshte pse del kaq publikisht, pse je vënë kaq kundër, i thash po s'folëm ne kush duhet flasi, sipas jush. Dhe në kuadrin e kësaj që the, domethënë ne kemi detyrë ta bëjmë këtë për ju. Ky është detyrim që e kemi ndaj jush. Faleminderit shumë Entela. Faleminderit ju për kohën dhe shpresojmë që biseda të tilla ne do t'i bëjmë me njëri tjetrin, jo thjesht me mua, me të gjithë brezin tuaj, të gjitha brezat bashkë pikërisht për të bashku gjithë ato vlerat e bukura që kemi si kombe, si njerëz, që jemi diku në këtë vend dhe që vetëm kur dalim e kuptojmë se sa të bukura janë. Paolo për momentin është në Amerikë vetë, ne kemi qenë emigrante vetë, kështu që e njohim edhe emigracionin, nuk ka si vendi jot, sidomos për ata që kanë thirrje. Po duhet luftojmë se as kështu si është, as kështu si është vendi jonë nuk është një vend i jetueshëm. Është relative, për mua është i jetueshëm, është thjesht është krijuar mindset. Është krijuar një mindset që nuk është i jetueshëm, por më beson e ka shumë. Do më thënë, shiko si që të më thy, a kupton vi një ditë edhe që jemi në Po shtëpi, nuk është, do më thënë, nuk të konsiderojnë. Kjo është, do më thënë, në thelb nuk t'i konsiderojnë drejtat. Absolutisht, po jeta ka shumë më shumë se këto dhe në të përditshmen Dhe ju e dini që komunitetet këtu funksionon shteti nuk funksionon mirë, por komunitetet funksionojnë shumë mirë. Dhe është një gjë që është gati aty fillon dhe aty mbaron jeta jote dhe gjëja që shikon në kur je pikërisht në emigracion është pikërisht të mungon ai komuniteti, ai mënyra se si lidhesh, e mënyra se si interakt me njerëzit e dashur apo se si është shumë më komplekse se sa thjesht një ca ligje, ca ne dhe sikur një ditë na shpronësojnë nga aty, komuniteti i krijuar në këtë lëvizje është kaq i bukur sa pak rëndësi ka nëse ato shtëpi shpëtojnë apo jo, në fund fundit ato shtëpi janë sende, por komuniteti dhe njerëzit që janë aty janë shumë më të rëndësishëm se sa ato objekte që fizikisht mund edhe të prishen. Do me thënë, neve arrim deri në këtë pikë që gjërat ndërtohen, në Durrës ka ndodhur ca fatkeqësi nga më të fortat, të qyteti është prishur i tërë, i rrafshuar i tërë në periudha të caktuara historike, po njeriu ka mbijetuar, e ka krijuar. Dhe Durrësi e ka pikërisht në mentalitet këtë rikrijimin, rindërtimin, ringjalljen nga hiri. Ndaj dhe nuk është s'është asgjë kjo që po kalojmë ne përpara faktit që ne kemi njerëz edhe një komunitet aq interesant dhe aq të mirë dhe me aq bazë kulturore, trashëgimie dhe afeksioni, gjaku e lidhje me njëri tjetrin. Kjo është gjëja më e rëndësishme që kemi. Pastaj pjesa tjetër është thashë një herë, ne luftën do ta vazhdojmë dhe këto janë gjëra të cilat ndodhin. Unë kam përshtypjen në prezantimin tim këto ndodhin kudo në botë, nuk ndodhin vetëm këtu. Domethënë, te ne duhet të thyejmë këtë mentalitetin e apatisë dhe të frikës edhe të tërheqjes. Kjo është lufta që kemi ne me komunitet, domethënë me aktivizmin, domethënë. Kjo është ajo që unë personalisht e besoj, po jo të gjithë e kanë këtë besim që kam unë, pa diskutim. Shumë faleminderit për shpjegimin e thellum, për kohën. Po e mbyllim këtu këtë podcast të parë. Good. Ju uroj fat dhe uroj që ky të jetë vetëm fillimi i një gjëje shumë të bukur, sepse gjëja më interesante e këtyre gjërave është t'i bësh të hapura dhe atë që nuk e bëjmë ne ndonjëherë edhe këtu në komunitete, kultura e podcastit e ka bërë shumë interesante dhe mënyra se si shpërndahet është akoma dhe më interesante dhe më amazing, që thonë, më jashtëzakonshme. Dhe qëllimi dhe dëshira e mirë e juve pa diskutim do ta çojë atë shumë më lart se që mendoni. Fillimet janë të thjeshta, të çuditshme, por kur janë qëllimet e larta, kur ju të takoheni e të takohemi bashkë mbas një viti, juve do më flisni për sa gjëra keni arritur brenda këtij viti. Faleminderit shumë. Shumë kurajo gjithëve dhe mos u dorëzoni. Absolutisht. Bashkimi bën fuqinë. Gjithashtu, gjithashtu. Ju falenderoj edhe unë për kohën edhe për dëshirën për dëgjuar për rastin tonë. Në çdo lloj situate që e gjejmë ka një fjalë inkurajuese me thënë, edhe kur është ajo që ka nevojë për inkurajim. Ja, është ajo kështu. Si me thënë, unë e besoj, nuk e kam thjesht për, domethënë, e besoj vërtet atë që jam duke e thënë, sidomos kur kam njerëz kaq mirë sa ju përpara. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit çuna e goca.